A do mësafirë e burë? Ata. Dullim pak një vizitu me qyri qysh për jetane. E jeti është ma zërë. A ki farë sociale, a ki farë? Ma ka në ollë dhe që ato në dhe të erë me arke e shuë që a bilit. Po va? Po, që të dy mujës të kanë. Në më thonë s'keni asë një talë për kërka hesë? Kërka një herë i ju. A pe keni ftafta ju me ena? Dha dimit do. Dimit shumë a? Po va. Ta komuna ta ke bo kërkesë po kur gjo a? Më shku një herë në qëtë një jashtë. Alla ja. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mergimtarit. Jemi në fshatin Panërs, komuna Maliçev. Kena orë me vizitu një familje. Me hap derën edhe me ndihmu me diçka. E juve që me shikoni tashe 2 vite, ju falenderoj shumë që keni dorim me i dëgju këto hyrjet e mia e me shiku videot. Ne vesh pjavloni porosi, nëse keni print offer, nale këtë video pa uzë edhe shkani për qafni. E na përshkrujmë edhe po e bojnë a punën që e bojnë a gjithë. Hajde. Po e zëti shpisë. A do me sa ferë e burë? A po vjen poshtë apo në gjithëm? Qëshi? A je mirë? Qa po banë? Qa i këmë mirë? Mirë. A po lodhëni? Ha pash. A këni pushu, a këni peta? Uve mirë, ju? Mirë fanë ditë. Mirë? Mirë ka do zëti. Dullum pak një vizitu me kështë qësh për jetane. Ma zhjetë. Me ka një të në të, që shikë jamin? Elez. Elez. So vjeti ki? I kom 56. 56. Tu. Ani, së pëthiri, ba që Elezit, se alo, i ri pëdukës. Ja, po, i ri. Me kam për e të në të? Me të shëvëqen, edhe dy qika një janë në këmë të matungë. Apo? Po. Edhe, apo përën a? Ju. Ju, a? Këmë përënë për a viti 3, ma viti 3 meherë, më konë për mështinjës mund. Për mështinjë. Po. E një një mujë këmë nëjë në spital më shqipë. Po. E që shpetani, me qëfar të orë dhe shpetani? Pa doj, që shpa mundë. Që shpa mundë? Po. A ki farë sociale, a ki farë? Ma ka në ollë dhe që ato në dhe të erë me arke e shuë që a bilit. Po. Po, që të dy mujës të kanë dojë. Na. Dhe më thonë, s'keni asë një talë dhe kërka hesë? Kërka një herë, i ju. Jo. Vesë një pa mirës, a shka mujën që shtu pe i sjaftë mikë. Po. Apo vjena e në kështë nga qelë dherën, një vizitua, jo? Ja, ju edhe. Jo, ha? Ju. To me komunë të Maliçevës? Ja. Komunë sa vina erë? Ja, korë. Korë? Më shkunë para një viti që të ma shkurë. Ta është një banijës. Si është një jipësin banijës. Aha. Së murë më pasërë. Jo, ha? Ja. E këto në këtë shpi që sa vjetën i këto? Që 4 jetë. Që 4 jetë? Po. Dhe ku i koma erë? Në qëton e në konë, po i mi do. A kë ki do me vlazni? Po. Pas ke dalë një stoa? Qëtë. E ke që sa vjetë është e marun e ke shpikë shtë? Të pej 35-ës. 35-ës. Me tulla. A pe keni ftafta ju me ena? Dha dimit do. Dimit shumë a? Po, vëllë. A kemi pas druga ju? Po, po, drunë. A kem. Ka dhëm ti mu se najna orë mi dhe gjuhë hollë tua. Për qa keni nevoj, diska që e shojt njës video në Del di kush që një manaj tanë? Bëllohi. Ishtë adjish mangi shpi kështu e. Shpi? Qika, sa vjet i ka e? I ka 27 vjet. 27. Po që 6 javë i bënë në përzene kam edhe hallin e kam anë që të shpi. Apo? Po. Së mutë është ta? Po, pe i mështë një dhe e kam zirë uj. Na. Që 3 herë, kështu e në ki hëllo. Po, ti vetë apo mundë është apo në me trua jo? Jesë. A e sa një va? Jo, që tashtë që në 2 mujë më shukë i spitalit. Ma kanë ndalu një 3 mujë, 4 të arrujë. Pa. Edhe pa pëjtujnë zinjës, tashtë i pizohen 3. Aha. E këta komuna ta ke bo kërkesë, po kur gjoha? Më shku një herë, në qëtën i jashtë. Ala i. Zotë i një muftë. Shpia. Tonë. Me tulla kjo e vjetër. Po, mund. Mund me një flirë këmena. Po, po i stash nga me i me kështu gjanën që shush mena. Ti që mund është i tletër me nga qelë, të ka ardhë. Që të i keni 300 euro, dhuratë. Fëndetë. Jam prej Gurbetit. Shumë fëndetë. Edhe gjana është që muri ju këna pru. Edhe i nga ardhë që mjau një halët që i keni. Që kur të shohi njerës me ditë që aminimu. Shumë fëndjetë, ju në muzë, zhëtë edhe atimit të tëndë. Amin. Bashme juve.
përmbetës. A më i me përqafë njerë, në? Hajte dhe. Tu, ma. Në zotë të trujtë. Përmbetës më për ju. Na, të hinë me kamermonin, ka dhe ja pak gjendje në shpisë mena që shështë. One po ja frej ushqimet qëto. Arri. Që salone? Po, si salone. Dhe dhe pënem kësadë. Që kështë një të shetë ti? A ti e se në ne që ako? A ti banjo. A si banjo. A e këqyrën? Po. Që ku përpohare si e në gongë. Krejta ka në qanë, krejt po kemi me to se të vitlam për i janë, për s'ka më kur gja. E ta një të ftaftit shumë, e o do të me lypa me me rëto, të gjama të janë të një krejt vishë të përmi. Kër do atë ftaftë të smunë ishme ne të katastrofë. Dhe me thonë që të pastroni, apo? Po që të pastroni, ta një ti një cera dhe krejt që e jenë smunë tamë. Që të rrejmë, që të harmë, që të pimë, që të flenë, që të pastrojmë, që të këllëmë. A e këshyrëm pjesën t'i edhe të shvisë? Po. A dhe i dhe më dhe me. Në ka një falë që të harëm. Si të minatë i më basë. E që jëmë drasa për funi krejtë të thëjmë. E kini qita dhe qita. Se do që në bërë gjithë shka. Që të i bërë i e në cisë. Që të në kanë falë, që të samë në popat, në kanë falë në vëjnë se si në gjirë aftë. Gjama të në të në kajtë, në parë të në të përësërë, të kajtë në të në këtë frëjnë një gjurë për të të hava. Ja dhe vishë lamë për ija, është të shënina ma fërta që o kretë në pje për logi, kretë për të vani. Qështë? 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 Mirë ka dozë zëti, mirë. Qështë një mirë. Ajë mirë. Oshë një betana? Ja, një drosë. Një drosë, a që ta që kemi shtronë, në ke ato lantërinë, në ka dhe ke ka prish një këshirë, në ka jatë, në ka shtronë një këshirë. Banjo, kuj kemi banjo? Banjo, që më në nështë. Banjo, që më përpoha, mëllë që. Që të rinë që të pastrujëm, që të vërë të vërë. E kemi morë, kemi bërë se konkreti që onë, ja ka qitë të stërë për të përë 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 të përë. E këta uj më vlu, që e ke qita? Ta, më lajin. Më lajin? Më lajin më pastrofer. A s'ki macin të isha veqa? As ta me? E kemi macin, po rrëmën e kena për... Apo? Për në otë të anina, se s'ki e morë të në veq. Po. E këto bëjlera keni mba një? Uj s'kena, ja, uj s'kena heq. Jo, a me kofë për pastrofer? Me kofë, bojna krej për këshis të për në otë. Zotin, fa nësa s'kan milion njerë skeq. Me emër zotit. Kush ka me se zotë jemi vjotë. Amen, amen. Ja dhe juve. Falem dhe. Për vjetë ka për johë si vjetë smutë. Po, në tregaj, po. Që i do që të kujkinë në krejtë, krejtë me parë të vjetë. Po. Kësë të jazë nështë të ju tregaj. Krejtë me parë. Hade, zoj. Ka të zonë pak për shpe, që ka duhet? Që nuk i? Në lajif. Harë që këna prua dhe në shola si harujna për ushqim për. Këna marka në dhe tërë se me shëndecisje mjera zveti që më një auza me katastrofë jam. Tash në ka një lëva ta, ka thonë jizoj me përnëm. Unë me përnëm. Sa vjetë i ki? I kom 58. 58? 58. Para mirë. Para burët të ka, që ishme pas e mollë matëri.
Sa ke njo? Zdo të vitrujt. Këtë një herës në kanë vitrujt. Ska lirë, dash një jasë vetë. Bili jo, a një njëftu në herë, apo? A një martu kështë në herë. Lesht, përpora, jo me në qëtë. A, në, në shumë mirë, anë. A, në shola, vetë zdo të japë shëndet. Më qëta pun të bëjë prej mësë nuk me kërë gjë. Po. Ne osë tashko shë mërë mu me përnime. Komë më gjithë. Ja, ja, se ki vetë në përnume. Vjetën se kësha kërësi. Po. Në shola, asë ju harujnë anë. Në amë të zotit. Faleminderit. Po, ka dhëmë të i paka shumë për mëna, qëka ki nevuj? Tajnë atje. Tajnë atje ke më unë i veç kështë në jopi, qëtashtë. Të një, pa dë misë, dë krejtë që të përstikarëse. Zotë ishë problemet, apo? Lazni, që të murtra, që ka përmojnë. Pa. Për në rrugë e Kosovës, lëktinës, jem njëftën për Sokolip shpija, Sokolip spitali, Sokolip smuja, që dje një dhejnë që të pesërën i të qitë hapët. Pa. A nëse, që jena gjallë që arrujnë. Që ka 50 eurës. Pa. E dhe za, kini numër telefonit, një avon njëzve këto? Ajë, të thuje me za. Ama të rame. 044-501-098. Ok, edhe kina numërin të ashtë. Inshallah të ne. Një avoni si krejtë, po, mi tishtë me një avoni që mëni me vëjë krejtë, të shkëtë po për operacion. Zoj neve në Bahalal, që ju shqetsum. Falimdjet, ju vëshëm. Heç ko gjo. E, si në orë për pak, mjë haru. Inshallah dalin njerëz dhe ju një mbujnë ma shumë, me emër Zotit. Se ka njerëz të mirë halon. Një i katonë, e tonë dyrën e kina mëntovë, si s'kina pas dyrë këtu heqë. Dhe i s'pasit pas. Një heqë, mësli në dalë, tani në ka vanë një katonë. E o një këshirë që të në ka mëntovë. Zotit trujtë. E shirëm inshallah për mirë, kalli. Kalli u shumë një. Ata për në përcjellë, në rezë i pushtë, a mirë se puma. Në ndërëm, për shëndes, kalla sa ma mirë. Kalla shë mirë. Në zotë të trujtë. Të fëndi të shumë. E së të arrujnë, në shola. Zotë i në mjë të tomë. Hale, kalla sa ma mirë. Tëmë.